Prej se me pas në ashtë një rritje nuk është në gjithës. Momentalisht, pacientë shtrumë në klinikë infektive janë diku në rrëth 13. Prej tyre me oksigenë, po të asistuar me oksigenoterapi janë 2 pacientë. Gjendja e përgjithshme është stabile e pacientëve. Moshat zakonisht janë moshat e shtyra, po në përgjithsi gjendja është stabile. A prindni me pas rritjet numri të pacientëve në COVID? Si pas përvojës nuk presim, presim e pas në ashtë një rritje kështo, jo në i rritje e madhe, përgjësi se ka qenë vaksinimi, pastaj edhe imuniteti, kështu që ka një rritje për shkak të grumbullimit persona ose të levizje pak ma shumë se qenë sezonat e verës tash. A po vreni ndryshime të simptoma, për shemë në fillem ku ka qenë COVID-i edhe tash pas vaksinimit? Përgjësi simptomatologia është e njëjtë, ndryshon aktualisht për shkak të formës nga njerë të virusit, për shkak se ndrojnë formën, mund të ndryshuar një simptomatologji e lehtë, po simptomat përgjithshme janë të njëjta, siç janë temperatura, kokdhëmbje, dhimbje të trupit, lodhje plagështi, pastaj koll nëse preket sistemi respirator. Çdo herë thojmë se pas vaksinimit kemi pas edhe simptoma më të lehta, po ashtu edhe pas krijimit të imunitetit natyror, simptomatologjia është më e lehtë. Momentalisht është shtrim një pacient me ethet nilit perëndimor, gjendja e tij është stabile. Tash duhet bëhë krahasimin apo dalimin mes virusit të ethëve të nilit dhe virusit COVID. Virusi e ethëve të nilit përëndimor, du me thonë, bartet për mes piskimit të mushkonjave, nuk është në gjithës, nuk bartet prej personit në person, dhe është me një përqindje, du me thonë, nëse në 100 pacienta të infektuar me virus të nilit përëndimor, të 10 për i tyre nuk shfaqen asë një simptomë. Rreth 20 për tine mund me pas simptoma të leta, si qenë temperatura, kokdhëmbje, dhimbje trupit, plagështi, ndërsa me pak se 1% mundet me u prejke dhe sistemi nërvorë qëndrorë si meningjitë.